Pytja jam është shumë e drejtë për drejtë, edhe presim përgjigje shumë sinqertë për Joanës tonë. Dhe më na tregu, a ketë dashur dhe kush është e dashura jote? Jo, veçop, pse të do kështë pytje shumë e fështirë? Jo, po, direkte thash. Jo, jo, s'kam dashur çfarë. Qysh pre, s'ki dashur, emisionin e kalum ki thonë po. A, pa ta thonë po më doke në sekuritaj, që diçka me, jo, më patë vetë, a je single, a diçka, qështë të? Ta pa ta bu album, po më doke. Më thonë, qështë për bjen kjo? S'ki dashur? S'kam dashur. Sa thasht e marrë një informacion ekstra, plus emrën bja, emrën vyjke, po. Qy, a po dënë edhe emrën e qiknisë. Jo, jo, jo.